janë situata të vështira ku edhe punonjësit e policisë dhe drejtuesit e tyre duhet marrin vendime shumë shpejt. Duhet marrin vendime shumë shpejt që të menaxhojnë situatën, të menaxhojnë turmën. Por është e pafalshme që menaxhimi të dali jashtë kontrollit dhe punonjësit e policisë gjatë ushtrimit të detyrës legjitime të kalojnë përdorimin e forcës. Te i kalimi i përdorimit të forcës, pra është ligji proporcionalitetit. Ligji i proporcionalitetit është thelbi i menaxhimit të turmës. Sa turma reagon, aq do të reagosh edhe ti. Në momentin që ndërpritet ky reagim, edhe punonjësi i policisë automatikisht duhet ta ndërpresë reagimin e tij. Sepse në fund funit, i lutem kolegëve të mi mos të përdorin dhunë ndaj qytetarëve. Por të përshkallëzojnë forcën ashtu siç e kanë të shkruar në ligj dhe siç e kanë mësuar në bazë të procedurave standarde të menaxhimit të turmave. Gjithashtu të mos jenë emotiv. Po që jenë emotiv në këto, e din që janë të lodhur, e din që i kanë orë të tëra, e din që janë edhe në mungesë të oksigjenit se të rrish me orë të tëra me maskën kundra gaz nuk është e lehtë, pra edhe punonjësit e policisë djem nanash janë krye detyrës, por është e pa falshme. Është e pa falshme që ata të dhunojnë qytetarët. Çfarë do të jepte zgjidhje kësaj situate të tensionuar? Automatikisht zoti Said Dallapi duhet, më pëlqeu e lexova edhe me titra, zoti president është prehur. Po e perifrazoj, duhet të shoqërohej për në spital. Për mi dha ndihmën e parë, jo të shoqërohej në ambientet e policisë. Prandaj policia për mendimin tim automatikisht edhe për të tensionuar situatën, duhet patjetër ta lëshoj zotin Dallapi. Me atë pamje që unë pash, çfarëdo që të ketë ndodhur në replikë me punonjësit e policisë, zoti Dallapi duhet automatikisht, përveç unë nuk e kuptoj, a ka prokuror të gatshëm, ai duhet t'i japi urdhër me një herë lirimin e me një herëshëm të zotit Dallapi. Në qovë se nuk veprohet, atëhere, të gjitha instancat janë në shkelje. Duke filluar nga policia, duke filluar nga prokuroria, nga të gjithë, pra zoti Dallapi më një herë me pamjen që pam duhet lirohet. E kuptoj. Të përpiqemi tani të lidhemi me Everest Data nga terreni. Derisa të lidhet nga terreni, ju lutem, i bëj thirrje edhe një herë drejtorit përgjithshëm se mund të jetë duke na ndjekur. Të zbatoj jo më shumë, po vetëm ato që kam mësuar në shkollë. Dhe pra të japi urdhra të qartë. Nuk është më çështje shkolle, zoti Ahmeti, është çështje urdhra shihen nga lart. Sepse kemi pa, nëse janë urdhra nga lart, le të zgjidhë ai. Atëherë nëse ai si drejtori i përgjithshëm merr urdhra nga lart dhe dhunon qytetarëve, po ja them edhe një herë se kanë pas shok klase, është shtrëmtor i përgjithshëm, jo drejtori i përgjithshëm. Pra, një drejtori i përgjithshëm është drejtori operacional, zbaton vetëm ligjin dhe vetëm ligjin. Pra, më mirë asnjë sekond në atë karrike, por qytetarët nuk dhunohen.